A e kontrollon Izraeli Amerikën, përse Amerika e mbështet kaq fuqishëm? 1. Aleancë strategjike në lindjen e mesme. Izraeli është aleati më i fuqishëm dhe më i qëndrueshëm i SBA-s në një rajon të trazuar. Ai shërben si një pikë mbështetjeje ushtarake, inteligjente dhe diplomatike për interesat amerikane kundër kërcënimeve si Irani, Hezbollahu apo Rusia në Siri. 2. Presioni dhe ndikimi i lobit izraelit AIPAC. Lobi pro-izraelit në SBA si AIPAC ka ndikim të fuqishëm në politikë. Ai ndikon në vendimarrjen e Kongresit dhe financimin e fushatave elektorale, duke i bërë shumë politikanë amerikan të kenë qëndrime pro-izraelite. AIPAC, American Israel Public Affairs Committee, është lobistja më e fuqishme pro-Izrael në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka një ndikim të madh në politikën e jashtme amerikane, sidomos në raportet SBA-Izrael. Si funksionon AIPAC? 1. Lobim në Kongres dhe Senat. AIPAC kontakton direkt me senatorë dhe kongresmen për t'i bindur që të mbështesin ligje, ndihma ushtarake dhe qëndrime pro-izraelite. Ata hartojnë propozime ligjore dhe ndikojnë në votimet që lidhen me lindjen e mesme. 2. Financimi indirekt politik. Vetë AIPAC nuk jep para për fushata, por mbështet kandidat përmes rrjeteve të mbështetësve të saj, duke organizuar mbledhje fondesh për politikanë pro-Izrael. Politikanët që mbështesin Izraelin shpesh përfitojnë nga ky rrjet. 3. Presion mbi politikanët. Politikanët që kritikojnë Izraelin ose marrin qëndrim neutral mund të përballen me presion publik kundër fushata apo mbështetje të rivalëve të tyre nga rrjetet që AIPAC ka ndikuar. 4. Trajnim dhe edukim politik. AIPAC organizon seminare, konferenca dhe udhëtime në Izrael për politikanë amerikanë për t'i edukuar mbi rëndësinë e aleancës SBA-Izrael. Ndikimi i AIPAC në politikën amerikane. Ka ndihmuar në miratimin e miliardë dollarëve ndihmë ushtarake për Izraelin çdo vit. Ka ndikuar në sanksione kundër Iranit, Hezbollahut dhe vendeve që kritikojnë Izraelin. Shpesh ndihmojnë që politikanët kritik ndaj Izraelit të mos rizgjidhen ose të përballen me fushata të ashpra politike. Shembull real ndikimi. 2007-2023, mbi 150 miliardë dollar ndihmë totale për Izraelin, shumica u mbështet nga ligje të lobuara nga AIPAC. Bernie Sanders, i cili është kritik ndaj Izraelit, është shpesh i përjashtuar nga eventet e AIPAC dhe sulmohet nga qarqe të lidhura me lobin. 4. Mbështetje nga komuniteti evangelist në SBA. Shumë të krishterë evangelistë në Amerikë besojnë se mbështetja për Izraelin është detyrë fetare dhe shpirtërore, duke ndikuar në zgjedhjet dhe politikat kombëtare. Shtetet e Bashkuara i japin Izraelit rreth 3.8 miliardë dollar në vit ndihmë ushtarake, dhe kjo është ndihma më e madhe që SBA i jep ndonjë shteti në botë. Detaji i ndihmës: 3.3 miliardë dollar në ndihmë të drejtë për drejtë ushtarake çdo vit, 500 milion dollar shtesë për programet e mbrojtjes raketore si Iron Dome, David Sling e të tjerë. Marrëveshje zyrtare. Më 2016, në administratën Obama, u nënshkrua një marrëveshje 10 vjeçare, 2019-2028, për të dhënë 38 miliardë dollar gjithsej, pra 3.8 miliardë çdo vit. Përveç kësaj ndihme zyrtare, Izraeli përfiton edhe akses të privilegjuar në teknologji amerikane, trajnime ushtarake, bashkëpunime në fushën e inteligjencës dhe mbështetje diplomatike në OKB. 1. Ndihmë ushtarake speciale, përtej 3.8 miliardëve. Fonde emergjente shtesë, veçanërisht gjatë konflikteve si gjatë luftës në Gaza 2023, Kongresi miratoi shtesë 14 miliardë dollar për Izraelin. Programi para blerjes, Izraeli mund të blejë armë direkte nga prodhues amerikan me këto fonde pa e përdorur valutën e vet. Depozitat pajisjeve ushtarake amerikane në Izrael për përdorim të përbashkët në rast të lufte. 2. Bashkëpunim në teknologji dhe siguri kibernetike. Projekte të përbashkëta në mbrojtje raketore, Iron Dome, David Sling, Arrow. Siguri kibernetike, dron, AI ushtarak, monitorim satelitor. Izraeli merr qasje në teknologji të avancuar që shumë shtete nuk e marrin. 3. Ndihmë për kërkim shkencor dhe mjekësor. Bashkëpunim në bioteknologji, mjekësi, energji së pastër e të tjerë. Projekte të përbashkëta midis universiteteve amerikane dhe izraelite me fonde federale. 4. Mbështetje politike dhe diplomatike. Veto në OKB kundër rezolutave anti-izraelite. Mbështetje të fortë nga administrata amerikane në forume të ndërkombëtare. Politika e jashtme e SBA-s shpesh reflekton prioritetet e Izraelit në lindjen e mesme si ndaj Iranit apo Palestinës. 5. Marrëveshje ekonomike të favorizuara. Tregti e lirë që nga viti 1985, marrëveshja e parë e tillë e SBA-s me ndonjë vend. Investime të mëdha amerikane në startupet izraelite, veçanërisht në teknologji dhe mbrojtje. Mbështetja amerikane për Izraelin nuk është vetëm ushtarake, por është e gjithanshme, ekonomike, shkencore, politike dhe diplomatike. Ajo është ndërtuar mbi një marrëdhënie strategjike që SBA e konsideron jetike për interesat e saj në lindjen e mesme.